Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës, bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca informative për veprimtarinë e kundraligjshme të lojrave të fatit që ushtrojnë në një lokal, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Poker 5. Si rezultati këtij operacioni u arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet SZ 22 vjeç banues në Koplik për veprat penale, moskallëzimi krimit dhe organizim dhe ushtrimi veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin, si dhe shtetasi me inicialet SHB 34 vjeç banues në Koplik për veprën penale, moskallëzimi krimit. Në vijim të veprimeve u shpall në kërkim pronari lokalit shtetasi LG 25 vjeç banues në fshatin Jubic, Malsi e Madhe, për veprat penale, organizim ose ushtrimi veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin, vënje në dispozicione lokaleve për lojra të palejuara, prodhim dhe shitje narkotikve, fshehja të ardhurave dhe ushtrimi një aktiviteti tregtari paligjshëm ose të paregjistruar në organet tatimore. Gjithashtu, referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin GH 45 vjeç, banues në Bogiç, Malsi e Madhe për veprën penale moskallëzimi krimit. Gjatë kontrollit të ushtruar nga shërbimet e policisë në Koplik në ambientet e lokalit me administrator shtetasin LG janë gjetur një tavolinë pokeri, 5 makineri elektronike për lojra fati, një valigje me chipsa që përdoren për lojra fati, letra bigjoze dhe një sasi lënde dyshuar narkotike, kanabis sativa, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkoder për veprime të mëtejshme.